Lidhje me krimin organizuar, unë kam një pikpamje të si ndryshme nga pikpamja mainstream temi. Këtu në Shqipëri, efektet asaj që njën si krimi organizuar, nuk një ndihem brënda në Shqipëri, po ndihem nga Rotterdami në Guayaquil-in. Pra, krimi organizuar shqiptar, efektet e pa atje. Ajo që është në Shqipëri nga në tjetër, shumë e rëndësishme dhe kjo, se ne nuk kemi peti krajnë, pra krim rrugë. Jemi ndërvëndet më të sigurta në bot përsa i përket asaj. Por ne kemi një lloj krimi tjetër që është pak i veçantë për Shqipëri, idiosinkratik, që është krimi politik, elektoral. Pra këtu kemi baron lokal të fuqishëm të lidhur me tentakula me pjesëtarë të mazhorancës, të cilët përdorin fuqinë e tyre, networkun e tyre, aftësinë e tyre për të mobilizuar vota në favor të partisë shtet, dhe në këmbim të kësaj u ofrohet mbrojtje. U ofrohet mbrojtje e cila varion nga mbrojtja për territoret për kultivimin e kanabisit, për trafiqet, deri te mbrojtja brenda burgjeve në fakt, kur i ka shndruar dhe në hotele me pesë yje, siç kemi parë së fundi. Pra ky është lloj krimi shumë të rrezikshëm i ka Shqipëria dhe ky është krimi i demontueshëm për 24 orë, nëse ekziston vullnet politik. Kjo është ajo që përsa i përket krimit organizuar. Spaku natyrisht është i limituar këtu për sa kohë që janë këto fjet e lidhjes me politikën, ose duhet të investigoj në këtë pjesë për të demontuar këto grupe, të cilat ne i dim edhe në qytetet e ndryshme të Shqipërisë, janë ndarë tani grupi i majtë dhe grupi i djathtë, grupi që ka mbështetjen e opozitës, grupi që ka çfarë, këto tani